Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni të përjashtëm sportiv këtu në televizionin Adrianet. Volejbolli Shijakës do të jetë në qendër këtij emisioni. Siç dihet, Erzeni këtë sezon ka krijuar një ekip simpatik që rivalizon në elitën e volejbollit shqiptar të meshkujve. Në fundjavë arriti dhe suksesin e parë sezonal, do të thoja, ku është pjesëtar i gjysmëfinaleve të Kupës së Shqipërisë në volejboll për meshkuj. Në studio kam të ftuar trajnerin e Erzenit, Rezart Muka. Mirëmbrëma Rezart dhe mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Faleminderit për mikpritjen. Faleminderit Rezart. Dhe në radhë të parë urime për suksesin e arritur në si gjysmëfinalist i Kupës së Shqipërisë. Si vlerësoni në vjet të përgjithshme këtë sukses të arritur? Normalisht ky ekip është shumë i ri pas kaq vitesh. Jo si lojtarë, lojtarët janë shumë me eksperiencë. Po është një ekip që është s'ka 3 muaj që është krijuar. Po një të gjë është edhe një ekip tjetër, po Partizani që ishte i harruar fare për kaq vitesh. Po. Po tani edhe ne, edhe Partizani jemi ringritur me kismet që të vim aty të bëjmë një prezantim dinjitoz. Arritjen në gjysmëfinalet e kupës, si e vlerësoni? Pra, le ta themi është arritje e një objektivi të parë sezonal, pasi ishte aktiviteti i parë që ishte Kupa e Shqipërisë dhe arritet të linit jashtë kupe një ekip si Tirana. Po, ne normalisht e fillum edhe kampionatin, po ta filloj një qikë shumë në ecori e sipër, fillum një qikë kampionatin edhe me vëne, do me dhënë sportistët akoma nuk ishin ardhë në kondicionin e vetë më të mirë. Plus, Shijaku kishte kohë që nuk ishte përfaqësuar akoma me sportistët, edhe nga një ndeshje në tjetërën, çdo gjë filloj duke marrë formën e vetë. Edhe gjatë kampionatit ne fillum duke dhënë shëndijet si ekip, parësye sepse letarët tash edhe shparën që të letarët janë letarë shumë cilësorë. Pak dhe më flasin për nivelin që ka tani volejbolli shqiptarë. Janë letarë që kanë luajtur në ekipin e Durrësit, janë letarë që kanë luajtur edhe në ekipin e Shijakut, do të thënë ka qenë një rotacion kur Shijaku nuk u përfaqësua më, këta sportista ishin me të uta. Ishin kaluan këta uta. Ishte një fatmirësi që Shijaku dhe Durrësi janë qytete shumë të afërta. Po. Që këto lloj sportistësh mos u lënin harres për shumë vitesh edhe pastaj që ne të kishim një mundësi për krijimin e këtij lloji ekipit. Gjithatë duhet të theksoj më kryesoren është që Shijaku ka marrë nga Durrësi një lojtar shumë cilësor. Për mendimin tim paktën si trajner, duke parë edhe kampionatin, Aldo Dashin është që të gjithë ekipet kanë pasus, kurse unë për veten time me Ajsa e vlerësoj, ai është një organizator shumë i shkëlqyer. Plus organizator shumë i shkëlqyer, është edhe një njeri me zemër të madhe, sepse normalisht çdo gjë kalon në dorën e tij. Pa atë, sado lojtar shumë të pikat më të forta të Erzenit. Është një nga pikat kyçe, një nga pikat më të forta që ka ekipi i Erzenit. Në këto eliminatore të Kupës së Shqipërisë, me sa i ndoqëm dhe ne, rivalizonin tre skuadra për dy vende. Pra Erzeni, Tirana dhe Vllaznia. Nga përplasja midis këtyre skuadrave, siç e pam, Vllaznia i fitoi të gjitha duelet e veta, pra përballjet, dhe ajo që diskutoi ishte Erzeni apo Tirana. Ishte triumfi i Erzenit pikërisht në ndeshjen e fundit që tjetë Erzeni skuadra gjysmëfinaliste e Kupës së Shqipërisë. Çdo ta thuash Rezart për rivalitetin e këtij grupi. Normalisht grupi jonë është grupi më ishte grupi më i fortë. Shkodrën, Vllaznin, ne ishim ndeshur, edhe me Tiranën ishim ndeshur gjatë kampionatit. Po. Me Vllaznin ajo ka qenë një ndeshje që ne dhamë shkëndijat e para, do të thonë që ekipi mori atë formën, atë fjalë që thash pak më parë, Shijaku mori shkëndijat e para. Me Tiranën akoma nuk e kishim marr veten. Do të thonë ishin
në hapat e para, dy tre neshet e para që ishim që kishim bërë me Elbasanin, me Korçën, jo, me Elbasanin, Durrësin, Studentin, pastaj me Korçën dhe me Partizanin. Të u pa që në fillim fare rivalitetin në përmjet të tre ekipeve. Ekipi Shijakut kishe shumë besim, biles kam përshtypje që prapë po të lujmë, ne po të rikthehemi edhe i herë, pavarësisht emocioneve që ne kalumë me Shkodrën, po e njëta gjë kalumë emocione shumë atë mëdhaja me Tiranën, ne arritëm aty ku deshëm. Objektivin tonë e arritëm si ekipë. Kjo falë edhe shumë eksperiencave të sportistëve, të thashe edhe Shpartën, që këta janë lojtarë shumë cilësorë. Ka qenë lojtarë të ekipëve kombëtare, janë lojtarë që punojnë me përkushtim, janë lojtarë që janë shumë seriozë, plus edhe kryesorja që ne, pak të përbindjen time, me rikthimin edhe të në anë vorës, unë kisha qatë shikoja brapa ke stoli, si të ndeshën dhe para, dash me Shkodrën, dash me Studentin, dash me tjetër, stoli ishte shumë i vakët, jo se nuk kisha. Dhe po, ishin djem, ishin tre djem në moshën shumë të vogël, që nuk ishin akoma, nuk jenë në kondigent për të lujtë, plus edhe dy sportista tjere që isha i detyrum që t'i merja, për arsye se jo, njëri është pasus, tjetëri është shuter, Shakiru Ruqin dhe Taulant Mustafajin. Kurse tani, unë... Pare ke më të plot grupin. E kam më të plot grupin, plus me ardhin që janë bërë edhe dy sportistëve, falë bashkisë, falë dhe iniciativës të shefit klubit Marik Lendër i Gjepit, gjithmonë me mbështetjen e bashkisë, që në krijoj të loj mundësish që një djalë është nga Macedonia, Ivan, nuk e majmë në bjerimin, edhe Arment Berisha, një nga librat për mendimin tim prapë edhe më të mirët të Shqipëri, aktualisht. Rezart, shumë e fort ndeshja me Tiranën, arriti vetëm në pikët e fundit të kaloj fitore nga ana e Erzenit. Si pas jush, ku e bëri diferencën Erzeni për balë asaj Tirane? Eksperienca, të thashe dhe Shpartën, që eksperienca e këtyre sportistove, unë kam qenë për vete shumë i qetë, sepse pavarësisht se si shkoj rezultati, duke pare dhe stolin që i kisha të mjaftushëm për momentin, sepse ne pretendojmë që të marim edhe përre tjera, besimi që kishin edhe sportistët vetë-vete, kjo bërë që ekipi Shijakut të fitoj. Ndaj Tiranës, te eshe ishe i qik emocionale për asyre se Shijaku karakterizohet nga një eko e tifozëve e jashtë zakonçme. Ato duhet vetë në thjesht fitore dhe nuk e përnën humbjen kollaj. Në mentalitetin e vetë. Pas ndeshjes me midis jush dhe Tiranës, trajneri i Tiranës Ilija Koja u shpreh me rezerva për gjykimin e kësaj ndeshjes. Që mendim ndani ju, Rezart, a ndikoj gjykimi në rezultatin e përgjithshëm të kësaj ndeshje? Është e njëta gjë, me të njëtin ekip ne imi ndeshën në ndeshën me Tirana, Erzeni Tirana, që ishe faza parë. Nuk mund thush, zë njeri do të përmendimin tim, kur humbet, ka justifikime nga më të ndryshme. Normalisht, përmendimin tim nuk duhet të nxjerrin asë njëri nga trenerët mendimin që është gjykimi shumë i dobët ose favorizoj një ekip apo një ekip tjetër. Kjo duhet të kërkoj ke lojtarë dhe vetë. Nuk ka pse të kërkoj të paktën ke gjykimi. Ose mund të kërkoj ke sportistët e ekipit kundërshtarë. Nuk ka asë një loj. Për mu nuk është justifikim. Fakti që ndeshjet i zhvillonin në Durrës, a ju ndihmoi në arritjen e këtij suksesi, Rezart? Shumë. Për arsye sepse ne akoma po u marr vesh që Shijaku është ringjall. Kanë filluar disa tifoz duke ardhur në pallat sportit. Ju e patë edhe vet atë ndeshje. Po kishit shumë mbështetës në ndeshjen me Tiranën, kishit shumë mbështetës. Nuk janë plotësisht mbështetës, ishin rreth 100 persona,
që akoma nuk e din, edhe plusi që janë fokusuar edhe pak nga futbolli edhe nuk e din akoma që Shijaku është ringjall. Tashti për momentin them që Shijaku është ringjall, fal bashkisë. Po, me qënë se ra fjala tek ajo që ndoshta jo të gjithë sportdashësit Shijakas e din që Erzeni tashmë është në elitën e volejbollit shqiptar të meshkujve, çfarë bëhet për ta propaganduar këta, për të promovuar volejbollin Shijakas? Çfarë bëhet në Shijak në këtë drejtim? Do ishte mirë sikur të funksiononin me lajmërime, me është një mënyrë të ndryshme për ta promovuar volejbollin shqiptar. Është një gërç shumë i madh. Normalisht mediat lokale që janë duhet të kishin bërë një farë propagande për sa i përket pjesëmarrjes Shijakut. Duhet kishin kjo ishin më aktiv, më aktiv volontarë. Kjo ndodh është një çik punë humanizmi që mediat lokale duhet ta bëjnë këtë. Nuk e di edhe ku, nuk e di edhe mundësitë, se po flasim jashtë. Kuptoj, po. Mundësive, se ndoshta edhe nuk i lejojnë. Nuk e kam të qartë ligjin se si funksionon ligji i medjave ose diçka tjetër. Megjithatë, bashkia vetëm për të pasqyruar si kronik lajmi, besoj se nuk është problem. Atë është pikërisht ajo që bën ne si televizion, që i kemi ndjekur ndeshjet e Erzenit dhe i kemi pasqyruar në kronikat tona. Domethënë, jo më kot është ky emision pikërisht për të promovuar volejbollin Shijakas. Unë ju falenderoj se paktën është i vetmi stacion që na ka ardhur hap pas hapi, paktën si domos ndeshjet e kupës, edhe jeni bërë një promotor që edhe ne të bëjmë një reklam për ekipin e Shijakut që është në këtë lloj elite. Falenderoj ty personalisht që me mua ke kontaktuar her pas here ndaç për ecurinë e ndeshjeve të kampionatit, ndaç edhe për kupën. Faleminderit Rezart, sa do të ndikoj ky sukses i arritur në kupë për një ecuri më të mirë të Erzenit në kampionat? Oreksi ku i thon? Morali besoj më i lartë. Oreksi vjen duke hangur kryf. Normalisht ne pretendojmë të jemi këto katër ekipe më të mira. Ekipet sot për sot janë 6 ekipe që janë rival të fort njëri me tjetrin. Pavarësisht niveleve, mundësive, e shumë gjë, është Partizani, Farka, Shkodra, Tirana, ne dhe Studenti. Kemi të 6 ekipe që nuk dihet deri në fund kampionatit se si do shkojë. Me ndeshjet e kupës që ne hym ke 4 ekipet më të mira, kjo tregon që ne kemi forcat që të arrijmë ato objektiva që ne kërkojmë. Pastaj play-offi është diçka tjetër. Ajo pastaj ngrihet për të parë, ndoshta do ketë dhe zhvillime deri atëherë. Por përballë jush do të jetë Partizani. Pra, nëse do t'i referohemi çifteve gjysmëfinalistëve të Kupës së Shqipërisë, kemi çiftet Partizani Erzeni dhe Vllaznia Farka Volei. Si e shikon përballjen e ardhshme me Partizanin? Një skuadër me mjaft investime këtë vit. Ashtu si kundër dhe ju, normalisht. Po, normalisht ashtu. Partizani ka marrë plus që ka një trener shumë të shkëlqyer, që është Jutta Morri, ka që ishtë treneri Studentit. Ka mbledhur po ato sportista që ka pasur ke studenti. E një të gjë që kemi bërë edhe ne. Janë po ato djemë, normalisht, këta janë djemë të papaguar nga klubit e Uta, pandaj e ne i kemi afruar. Po. Dhe e njëta gjë është bërë edhe me ekipin e Erzenit Shijakut. Janë sportista shumë cilësor, ka ndesh një mbështetje sa do pak sepse financiare, se ato kjo është punë djerëse, nuk është punë adhe se po shkojmë plymë me lagje. Pa. Kjo është kalorit që haxhon një sportist, normalisht shkojnë ke edhe 600.000 lekë në muaj, edhe 400, edhe 250, në varet se si i menaxhon bashkia. Bashkia Shijakut deri tashi është duke i menaxhuar jashtëzakonisht mirë. Flasim për këta çuna që janë. Po, që janë aktualisht Erzeni. Ne pretendojmë që të bëjmë edhe ekipe zinxhir, që besoj që nga janari ne do fillojmë me shkollat, me ato shkollat që ka Shijaku, që me ekip, me këto djemë që janë sportistë,
bëjmë edhe reklamën që shiakut i duhen të afrohen ndjem për këtë lloj aktiviteti, që është një aktivitet shumë i bukur, aktivitet që nuk ka të mbron për shumë e shumë arsye, ndaç për shëndetin, ndaç për shoqërinë, ndaç edhe që ti shmangemi kompjuterave, televizioneve, ndetjes në rrugë, pa pasur asnjë lloj gjëje, nuk sa të rri 2 orë në rrugë, ose në kafe, ose i një përkushtohet më mirë një procesi stërvitje. Stërvitore, ku edhe shoqëria është më ndryshe se sa një shoqëri e rrugës. Rrugës, e rrugës. Normalisht, që në gjithë bashkitë për mendimin tim, duhet të bëjnë këtë lojë investimi. Edhe prindrit vetë duhet ta shikojnë i qikë me prioritet të punën e këtyre fëmijëve. Duhet t'i drejtojnë këtë gjithë sportet. Nuk ka problem, a i bjen ke volejbolli, apo futbol, apo në basketbol, apo diku tjetër. E rëndësishme është të ushtrohet në sport? E rëndësishme është që a i të merit me aktivitet fizik. Për arsye sepse i shpëton shumë smundjeve. Nuk merit me, kur them smundje, jo vetëm smundje gripale, gjëra kështu, po edhe drograve, pijeve alkolike, çdo lloj smundje tjetër që mund të jetë. Mendoni se projekti për ringritjen e Erzenit pa në nivele të larta është afatgjat, të paktën në dijenin tuaj si trajner? Me projekti që jemi duke bërë me shefin e klubit Marilen Recepi edhe me dy sportistët Endiglen Nazifi dhe Paridur Uçi me kapitenin e ekipit volejbollit. Jemi në qendër të vëmendjes për të afruar shumë fëmijë në përshkolla. Ne do dalim atë gjë që s'pa arrin do të shteti me klasa sportive, ne do mundohemi ta bëjmë vetë. Çdo gjë është me pasion. Edhe këto dy djem që po them, edhe Marilen dhe Xhepi, janë të apasionuar shumë mas volejbollit. Edhe me shpresë që ne do bëjmë diçka për ringritjen e moshave në çdo lloj moshe. Sepse tani për momentin janë vetëm 7-8 sportistë, domethënë për një periudhë shumë të shkurtër, po të paktën unë 3 djem mbaj mend. Emrat e një Jimmy Dema, Fabio Mema, edhe Joey Shahini, që janë moshë shumë e vogël, që ne i kemi afruar pra ekipit parë, pavarësisht ato janë në moshat shumë të vogla që nuk janë për këtë lloj ekipi, ato normalisht do të ndeshin me ekipin e paratrive dhe trive. Edhe afrimi që është bërë një sportiste të Durrësit, Rozalba Guza, bashkia Ketrejat e Erzenit, po. Ketrejat, Rozalba Guza, edhe ajo ka afruar shumë vajza edhe djem. Nga Shijaku? Nga Shijaku, po nga Shijaku bëhet. A ka dëshirë, a ka masivitet pra që e përkrahin këtë sport? Shijaku si është... duket pra ky fillim i punës, si duket? Për momentin është i vështirë, po me mbështetjen e bashkisë ne jemi avash ne kemi besimin se çdo gjë do shkojë drejt normalizimit. Dhe Shijaku do ketë edhe ekipin zinxhire, edhe gjithë gjë. Në Shijak nuk ka qenë ndonjëherë traditë e madhe, jo se s'ka pas traditë volejbollin femra, ka pas traditë me mësuese vjollcën, me shumë gocat nga Shijaku, tashti është Rozalba që bashkia arriti me fut edhe në kampionat për treja, fale edhe dëshirës Rozalba Gusës. Pra Erzeni merë pjesë në kampionatin kombëtar të treja, po. Kispet vitin tjetër... Një sukses kjo, pa diskutim për Erzeni. Normalisht po. Pas shumë e shumë vitesh... Normalisht po. Vitin tjetër kemi shpresë që të fusim edhe para të rritë, edhe të rritë në kampionat. Unë ju uroj sukses në këtë nisëm, sepse është një gjë shumë e mirë, pra promovimi i këti sporti. Por, realisht, si janë kushtet atje në Shijak për ta zhvilluar këtë sport? Kam parasysh infrastrukturën? Infrastruktura... Pasi vetë ju, si ekipi pare, i bëni strevitet në palestrë.
Infrastruktura... A ka një projekt në këtë drejtim edhe për kushtet infrastrukturore? Infrastruktura normalisht është blen për dëshëruar. Sepse edhe këto sportistë që janë tani, bëjnë në kushte shumë vështira. Kjo është një shpirë e re për mendimin tim. Që çdo gjë do të fillojë hap pas hapi. Këtu duhet të ndihmoj çik më shumë bashkia. Me sa di unë, sepse unë kam pak të 17 vjet që kam qenë edhe sportist i ekipit Shqiakut, edhe letar i ekipit kampion, edhe trener po Shqiak, edhe jam rikthyer akoma tani. Mbaj mend që në 2005 është rinis një palestër sport, një pallat sporti me dëshirën kur ishte deputet Agron Duka. Po që u la për gjysë. Që është lënë për gjysë punë fondesh. Normalisht. Tashi me fuqizimin e bashkisë Shqiakut, kam përshtypje se edhe me dëshirën e kryetarit, sepse duhet, do thush pse e përmend 100 herë bashkin, është një dashamirës shumë. Po mar... përderisa për e keni mbështetëse pse jo? Për të tre sportet, edhe futbollin meshkuj, do të thonë që është në kategori të parë, edhe Shqiakun, në edhe voleybollin meshkuj që akoma ne jemi në kategori të parë, po jemi në shkallë akoma më të lartë se sa futbolli. E njëjta gjë edhe për të rje, për të rejat e femrave. Pra ka nisur një punë e mirë dhe për këtë pse jo duhet përgëzuar për këtë që bën. Pasi bashkia aty ka qenë edhe vite më parë dhe realisht sporti në Shqiak ka qenë në nivele jo të mira, le ta them. Fondet në atë periudhë unë me sa di kanë qenë shumë të kufizuara. Të paktën në të gjithë nga 2000-shi e më mbrapa. Janë fonde shumë kufizuara, sepse Shqiaku ka qenë shumë i vogël. Tani me ndarjen e re territoriale, Shqiaku është zgjeruar, është zgjeruar shumë mundësi. Është zgjeruar dhe ka shumë mundësi dhe ka mundësi që edhe për atë pallatin e sportit ose një palestër, domethënë me parametrat e duhur ka mundësi që të krijojë. Që mund të thuash për grupin aktual të Erzenit? A jeni të mbuluar mirë në të gjitha pozicionet dhe a ka nevojë Erzeni për përforcimet të tjera? Normalisht ka nevojë për përforcimet tjera. Bëhet lafe për shuter, 4. Jo se këta djemë nuk e përbalojnë. Po për të rritur cilësin? Për të rritur cilësin, normalisht duhet. A i keni mundësit financiare për ta realizuar këtë? Shefi klubit bashkë me kryetarin e bashkisë janë duke bërë çmos që të ofrojnë edhe dy lojtarë tjerë. Normalisht lejohen 3 lojtarë që të luajnë. Ai është duke bërë janë duke bërë tentativat edhe për një dy lojtarë tjerë. Që ka mundësi që të merren në Malzi. Po. Edhe për ngrejtjen e figurës voleybollit Shqiakut, plus edhe për vazhdimësin edhe të brezave që të vinë të shikojnë diçka që të përfaqësohen. Rezart, that pak më parë se keni qenë në pjesë e voleybollit Shqiakas edhe në rinin tuaj. Për interesin e telespektatorëve që na ndjekin në këtë çaste, na thoni diçka më gjë lidhur me karrierën tuaj si voleybollist. Unë e kam filluar me të rit me profesor Gimin. Nuk mund t'i them Gimi, profesor Gimin e njofin që gjithë besoj edhe në Durrës, trenerin e voleybollit. Agim Doraci? Agim Doraci, po. Pa tjetër është figurë e njohur, ka drejtuar për vite voleybollin dursak të meshkujve dhe të femrave. E kam filluar me profesor Gimin, pastaj me Lulzi Maliten, kalum në ekipin e parë, pastaj erdi profesor Gimi, treneri i parë në Shqiak, na mori një brez sportistësh që i kishte rritur vetë, edhe vazhduam karrierën. Vitet më mrapa, pastaj nga 2000, nga 96 kam qenë në 96-97 deri në 2000 kam qenë në pjesëtar i ekipit të voleybollit të Erzenit. Edhe 3 vjet kemi dalë kampion Shqipërie, 2 vjet fitues të kupës, ku 2 vitet e fundit unë kam luajtur si lojtar libero në Shqiak. Do të thoja që kampionati tashmë është mbyllur,
Kupa e Shqipërisë është mbyllur, të paktën për të vit kalendarik, le të themi. Si do t'i vazhdoni? Çfarë programi stërvitor ka Erzeni, le ta them? Deri në rifillimin e aktiviteteve vitin e ardhshëm. Këto ditë janë me rregullimin e palestrës. Me lyrje, me patinim, besoj që 2-3 ditë ne do jemi pas stërvitje. Jo se do i le pas stërvitje fare, po do merremi vetëm thjesht me një aktivitet fizik, me cross, me atletik. Pra nuk ka pushim? Nuk ka pushim, sepse po pushove, çdo gjë ka marrë fund, për mendimin tim. Do vazhdoj akoma në këtë lloj. Plus pastaj që ne kemi do filloj fazën përgatitore në një palestër. Kur do të filloni fazën? Vitin e ardhshëm apo? Jo. Fillon direkt, besoj nga e hëna, do filloj stërvitje intensive. Është përgatitje fizike, në përgatitje fizike për janarin. Sepse me qenë se u morë, barëm punë me fazën e parë, tani ne duhet me përballua dhe fazën e dytë. Normalisht. A keni dijeni se kur fillojnë aktivitetet zyrtare vitin e ardhshëm, pra kupa ose kampionati, bazuar në kalendarin e federatës, sigurisht? Kalendarin e nuk në ka ardhë akoma i plot, ne në ka ardhë vetëm për fazën e parë, edhe për kupën. Sepse ata i nisin në bazë të emailëve dhe tyre, po besoj se nga shkurti, nga fundi i shkurti, për arsye sepse edhe temperaturat janë shumë të ulta, ti i ke parë edhe vetë, që pallatet e sportit janë shumë ftofta. Për mendimin tim, vetëm pallati i sportit i Durrësit ka një farë ngrohtësie për arsye të sistemit që ka ai lloj pallati. Po akoma vazhdon, për fatkeqësi, është akoma vazhdon me ternite. Që aty ka mundësi shumë të hiqen ato ternitet, bëhet një infrastrukturë një bashkohore, edhe për aspirimin, edhe për ngrohje, që sot me këtë ditë nuk ka pse mos të bëhen. Patjetër mundësit janë. Tashmë Erzeni për sa kohë ka që është në kategorinë e më të mirëve, aq më tepër që zhvillohet edhe ndeshjet eliminatore të Kupës së Shqipërisë, por keni mbyllur edhe fazën e parë të kampionatit, pra keni parë forcën e të gjitha ekipeve, do ta thoja ndryshe. Cilët janë në këndvështrimin tuaj rivalët tuaj kryesor për fazën e play-offit, aty ku ju keni objektivin? Ju folët për Partizanin, ndoshta përveç Partizanit? Edhe Farga është një ekip modest. Në gjithë ekipet janë ekipe që... Kujt i trëmbeni më shumë? Më shumë është Shkodra. Ka ekip një brez shumë të mirë. Me stalaci shumë të madhe. Jo edhe Farga është një ekip që ka 2-3 element që janë shumë letarë cilësorë, që janë pjesë edhe ekipe këntare. Për ekipe dhe tjera, studenti ka element, po jo për forcën tonë. Tirana po e njëta gjo, ne do jemi në vazhdimësi, dhe ti do jesh aty, dhe nuk do jetë po këto neshjet e kupës me Tiranën. Paktën, si që mendojën për fazën përgatitore që do bëj, me gjithë qunat, nuk do ketë më këtë paraqitje. Dhe, ndosha, imi dhe në fund të emisionit, si shikon në këndvështrimin tënë të ardhmen e volejbolit Shijakës, për të mbyllur? E ardhmen e volejbolit Shijakës? Famë që ka njësur një punë për të përgëzuar, po... Ne, për mendimin tim, qovë se ne nuk do arrim do të. Po vërsi se ne kemi fillu hapat, varët se si do vazhdojnë në curia më mrapa. Në qovë se nuk do arrim do të me moshet e ekipit zinxhir, do jetë shumë e vështirë. Po vërsisht, se në tash edhe Shpartën, kemi një organizator që është më i mirë në Shqipëri për sot. Edhe është fati madhe edhe për këta quna që luin një ekip parë. Në një kohë rekord, aji arriti që duke për unë kisha shumë besim këja jelë ideali. Që ne me këtë loj organizatori mund të arrim, nuk duhet të them që edhe kampionatin mund të rivalizojmë, jashtë zakonisht mirë. Pa vërësit se është Partizani, pa vërësit se mund tjetë edhe në ekip tjetër. Êshtë, këto janë ndjem, për mua duhet i falenderoj edhe i herë, janë ndjem shumë të shkëllqyre,
janë ndjem shumë të edukuar dhe shumë të talentuar. Atër, Rezart, duke ju uruar juve dhe erëzjenit sukseset të mëtejshme si në kupë ashtu dhe në kampionat, e mbyllim këtu këtë emision. Faleminderit që ishit sonte me mua në studio. Faleminderit dhe ju miq që na keni ndjekur. Bashk do takohemi në emisionet e tjera. Deri atëherë, miropafshim.